Elena, po gjitha këto projekte, aktivitete që ti bën ndryshe, i bën në natyrë duke na treguar edhe humbjet apo incidentet e shumta gjatë xhirimeve, a janë të kushtueshme për ty? Yes, they cost. Po, patjetër që ka kosto. Është një projekt jo fitimprurës për mua dhe Paskalisin. Kështu e kemi nisur dhe kështu vazhdojmë. Nuk e kemi pasur fare në mendje, nuk e kemi pasur fare në mendje parat dhe kosto. Por sigurisht në çdo zonë ku shkojmë, njerëzit na suportojnë edhe kjo gjë na ndihmon shumë. Por kjo nuk ka të bëjë fare me parat, ka të bëjë me furnizimin, ka të bëjë me krijimin, krijimtarinë, edhe të bësh gjëra që do të zgjasin për gjithmonë dhe kjo na bën të ndihemi shumë falendërues dhe shumë të lumtur dhe kjo është arsyeja pse ne vazhdojmë që ta bëjmë edhe sot e kësaj ditë. A ka artistë të cilët kanë ftuar për bashkëpunim, artist të huaj grek apo edhe ndërkombëtar pas këtyre performancave? Po, ka shumë artist të cilat më kanë dërguar punët e tyre që unë t'i performoj, disa kompozitorë në të gjithë botën, dhe më kanë dërguar fletët e muzikës së pianos në mënyrë që unë ta gjej një mënyrë që ta performoj në një nga videot, por si që shikoni, kjo është një akt me vetëm një piano dhe në verë ne do të realizojmë një koncert inovativ dhe ju aty do të shikoni gjëra krejt të ndryshme. Do të kemi dy piano në skenë, por të dyja pianot do të luhen nga vetë unë. Njëra piano do të jetë me hologram dhe uroj që ju të prisni me padurim këtë performancë që do të realizojmë. Wow, kjo shumë e veçantë. Me të vërtetë interesante. Elena, jam kurioze, duke qenë se gjitha këto projekte, si kurse ti thua, por edhe koncertin që do kesh në vazhdim, ka në sesionim kryesor, edhe promovimin e Greqisë, po vetë shteti grek, a i qenë interesuar ndoshta ti organizoj këto aktivitete dhe ti mbështes? Koncerti për cilin po fisja do të bëhet me dy piano, si që përmenda, dhe shteti nuk ka një bashkëpunim për momentin, deri më tani, midis nesh, por komunitetet lokale kudo që ne kemi shkuar, ne kanë mbështetur dhe ne kanë ndihmuar në çfarë do lloj mënyre që ne kemi kërkuar, madje edhe ne kanë kontaktuar në mënyrë që të bëjmë një bashkëpunim prapë në të ardhmen. Interesante, e thash këtë sepse është dhe një PR, një marketing shumë i mirë që i ke bërë vendit tëndë. E ke përdorur artin, se një mjetë mirë PR i marketingu. Po, kjo është ideja e gjithçkaje që ne bëjmë. Ke parë kaq shumë vende ku edhe ke performuar. Ka ndonjë të preferuar tëndin në Greqi? Nga sa kemi punuar deri më tani, po, unë dhe Paskalis kemi diskutuar shumë shpesh, lidhur se cili është destinacioni ju i preferuar. Për mua janë ujvarat Palagoaja, është një pamje shumë unike, ka një pejzazh fantastik, por nuk mund të them diçka tjetër. Çdo vend ku kemi qenë më ka dhënë, më ka falur me emocione të ndryshme, imazhe të ndryshme. Unë dhe Paskalis flasim gjithmonë për çfarë do lloj detaje të ndryshëm.
Videoja planifikohet muaj të tërë më përpara dhe ajo që po shikoni tani është në ishullin Skjathos. Dhe e kemi zhvendosur transportuar pianon përmes një anijeje, ka qenë fantastike. Nuk mund t'ju a shpjegoj me fjalë se çfarë ndjesish unë përjetoj kur luaj në gjitha këto vende fantastike. Është diçka magjike. I'm really excited. E, jam shumë emocionuar. Edhe kjo është arsyeja pse ne do të vazhdojmë të punojmë me këtë projekt. Dhe qielli është kufiri. Nuk kemi kufin dhe mendoj se do të realizojmë dhe video shumë të tjera, shumë të bukura.